Përshëndetje goca, unë sot do përdor këtë zgrasatorin, se unë nuk i kam filluar, se prita që të mbaroja ato që kisha. Këtë e kam shplar, që mos të përzihen dy detersive bashkë, edhe do ta mbush. Edhe pastaj do ju tregoj kur të sprucoj aty tek soba, se si do dali dhe se si do lahet, ok? Ciao! Piemonte. Torino. Liguria. Genova. Lombardia. Lombardia. Milano. Trentino Alto Adige. Trento. Quando c'è Torino. Liguria. Venezia, Friuli, Venezia. Shikoni këtë këtu, gra, shikojeni këtë këtu, jo. Asnjë zgrasatore nuk ma kishte pastruar. Akoma do, e. Por në të vërtet, shikojeni, ja do t'ju hedh video se kam dhe tjetër, nuk, kjo nuk hiqesh. E kam larë me furçë dhembësh, edhe nuk hiqesh. E kam larë me sodë, e kam larë me Kandexhinë, me të gjithën. Edhe me të të furrit që laja më përpara, edhe nuk hiqesh. Kurse me këtë zgrasatorin që bleva te kjo goca, shiko. Sonde do ta bëj prap që të vi më pastër akoma.